Mallkimi i avionëve, një tragjedi e madhe u shmang mbrëm në mijëra metra lartësi. Bota i shpëtoi një tjetër tragjedi ajrore gjatë ditëve të fundit, kur për pak u godit me raketa edhe një avion Airbus 320 që po ulej në aeroportin e Damaskut në Siri. Sulmet me raketa ndaj avionëve civil siç ka ndodhur në Ukrainë dhe së fundmi në Iran, probleme teknike siç ka ndodhur me tipin e avionëve Boeing 737, si dhe problemet të tjera kanë rritur frikën e pasagjerve. Bëhet me dije se avioni po ulej në Damask, kur një raket është lëshuar në drejtim të tij nga mbrojtja aerore siriane, pasi u ngatrua me avionët izraelit që kishin kryer një sulm disa orë më parë. Avionit ju desh të ndryshon të kursin për të ullur në bazën aerore ruse në Latakia, gjë e cila i shpëtoi jetën edhe më shumë se 150 pasagjerve në bord. Qielli është bërë gjithnjë edhe më pak i sigurt kohët e fundit.